asnjë me ato nuk kam probleme personale. Gjysmë natyrë mund t'i kem miq. E ke kry këta akt, duhet largosh. Se çështje miqësore, marrëdhënie personale politika. Dhe kjo ndodhi dhe Edi Paloka e deklaroi. Po ne vodhëm votat gjithë bashk për të mbajtur në këmbë Lulzim Bashën brenda partisë. Do ky është premtim u thy demokracia, pra ti premtove demokracinë, dhe demokracinë shkele me këmbë. Edit Hargjit, Lulzim Basha i dha 19 ditë kohë për të bërë fushat në gjithë Shqipërinë, shumë pak. Mu më dha 10 ditë kohë në 7 për të shku në 75 degë. Ose unë kërkoj komisioner, të thonë thjapim komisioner. Si s'mi jep komisioner, ti është drejtë themelore e ime. Ke i vëzhgus aty. Kemi kushtet barabarta, ti e mërën 7 vetë, merë edhe komisioner, më thumë u ti ke i vëzhgus. Merë, i ke 7 komisioner, merë ti i vëzhgus edhe unë i vëzhgus. Si e është ke punë? Ose s'tjap listat. Listat, për shembull, kur futemi nga arën e bon publike, gjitha listat e qytetarëve. Ti më thua nuk t'i japun listat ty, ti kesh. Si, unë jam kandidat për kreun e PD-s. Ndoshta nuk kam shanse për të fitu, po për derisa unë jam, deri në atë start, që të jem kandidat i mundshëm, të ti duhet më japësh listat dhe materialet minimumit të kryosh barazin nga arë. Është parim, barazia nga arë është parim. Në proceset që janë zhvilluar... Më fal, je dakord me këtë se mos hallakatemi. Pra, 11 vjetori, në themel kishte këto dy element. Elementin e rrëzimit Bashës dhe ndërtimit një modeli demokratik. Modeli demokratik nuk u ndërtu dhe Berisha nuk mori forcë, dhe me 11 ishte në rritje. Pas 11 të shkojnë zbritje vetë. Nuk ka punë Dirama, nuk e godet dot. Sa më shumë ta sulmoj Dirama, zotin Berisha dhe PD-n, aq më shumë forcohet PD-ja.